Po I kthehemi bendit Jericho në studio ftojmë Petrit Çarkagjiun me të cilin flasim për 20 vjet karrierë të këtij bendi. Petrit, të ftoj në studio. Mirë se erdhe. E kemi frizuar momentin që je në Prishtinë me të pas në studio edhe me bisedu për 20 vjet karrierë patjetër edhe me shiu pak muzikë. Belina edhe Angelesi çdo pas dite na shoqërojnë në pjesën e bisedës. Po duket shumë, kur po përmendet 20 vjet, po duket që ka kalu shumë shpejt 20 vjet. Edhe kanë kalu, shumë shpejt, në vërtet. 20 vjet karrierë, është bendi të bu diçka aktualisht, për mos t'ju këthy me njëherë historisë? Aktualisht, për pos live performansave, ku zhu diçka tjetër, do më thonë, koncerte, giga. Dhe faktikisht kemi bu një inqizim ma herët, vjet nëse nuk ka bëj. Edhe ta shuhem. Nështë do ta lansoni? Nështë dhe lansojmë, do më thonë, si klip. Jeni të zënë, tash me punat të tjera anëtar të bendit, është kjo diçka Po, të jemi të zonë, me këtë, përveç gitaristit bendit, Leonardit, cili është, do më thonë, profesionalisht mirët me muzikë, na tjertë nuk e kemi profesion muzikën, do më thonë, e kemi në plan dytë, nështë, do më thonë. Petrit, jemi takur së shumë shpesh në intervista dhe asë njëherë nuk të kom pyet çka është Jericho. Jericho është një qytet në Palestinë, është konsiderohet si qyteti më I vjetër I banueshëm, domethënë vazhdimisht. Gjatë tonë pa ndërprerje në histori. Po. Përndryshe ka një background, një tregim, me qenë se është një tregim që gjendet në Bibël, edhe e ka një farë simbolike të vetën, nashta, shudi, a ka nevoj me hi me... Me sfigu pak, me na tregu pak, ta tregojmë pak? Po, është simbolika, do më thonë, qyteti ka qenë I fortifikum, dhe, do më thonë, janë beni Izraelit, janë urdhënu me shku me marë qytetin, edhe janë silë rreth qytetit me buri. Edhe, do më thonë, mas 7 ditëve prej rezonancës të fort, prej burive, janë shkatru muret e qytetit. Edhe kjo ka një simbolik të vetën, sidomos me kohën kur ka dalë bendi. Do më thonë, 97-ën. Periudhë para lufte. Qajo koha, kohë razirash. Kohë razirash, koha kur veç fillej me ardhë era luft, do më thonë që atëru formua dhe bende. Deri sa shumica e qytetarëve kanë qenë të mendu për mbjetesën e tyre, ju keni qenë të mendu për krijimin e një grupi që ka kujton prej 97-ës dhe momenteve kur bendi është themelu vitit parë, ndoshta. Qa kujtojmë, prapë se prapë, edhe pse ka qenë, do më thonë, atmosferë rëndë, ka post një entuziazm, s'po foli vish për bendin tonë, po edhe për bendet tjera cilat kanë dollë paralelisht në atë kohë ka ndollë, do më thonë, bashkë me ne, me performansën tonë të parën që kemi post në sot njëfët si palati I rinisë, I kulturës, ishtë bërë Ramizi, kanë performuar dhe bendet tjera, si për shembull bendi In, një band për cilit kanë dollë retrovizorja edhe porno, mandej Sansara, grupi In, Keka, kolega juj, I cili tash për që zënë album, Niva. Kështu që, do më thonë, kjo është që ka mojnë men paka shumë, që kjo entuziazmi I bendeve të reja, na kemi qenë atër 20 vjeqë. Edhe kuptohet, paralelisht edhe një atmosferë e thymjes asaj që një si rezidenca paqësore dhe në atë kohë, me shfaqjen e UÇK-s, gjithashtu edhe të protestave të studentave në... Ku keni ushtru në atë kohë? Ku kena ushtru në garazh temën, edhe në podrum të shtëpisë pak më vonë mandej. Po më duket që prej këngëve që janë të postume në YouTube, më pastro është kënga juaj më e vjetër, që gjejmë aty apo ka edhe diçka më të vjetër, nëse kërkon? Ka shumë më të vjetra. Do më thonë, e para është This Is My Home, një këngë e publikume në fund më të shtatës, do më thonë, bile pash për ka qenë një farë emisioni viti 3, atëherë në televizionin e Shqipnis, Kosova ka pas një 2 orësh program,
me sa më kujto 2 orë ka qenë, edhe u pat përgatit një emision i vitit të ri, aty kemi për herë të parë jemi prezentu me This Is My Home, bashkë edhe me shumë muzicientë të tjerë që sot janë të njoftën. Mandej kanë dalë këngë si Don't Fuck With Albanians, Destiny, u realizu dhe klip besa ajo. Tek mandej mas luftës 2002-ën, veç kemi fillu me kënu Shqip. Dështë me bo bendin edhe qëta, keni fillu për fillimit me që kërë keni bo bendin, a keni menu gjithë për fillimit që atë konceptin e gay rock? Jo. Të me kështë ajo është zhvillu më vonë? Ja, është zhvillu më vonë. Na, në fillimin akon një band tipik kështu hip-hop hardcore band, të i marë parasysh influencat tona të shkollës të mesme. Kush kanë qenë influenci juja? Po kryesisht bandet amerikane. Si skena e New Yorkut me bandet si Beastie Boys ose Public Enemy, po folim për hip-hop skenën, që kanë pas edhe elementet të rockut, Rage Against the Machine mandej, edhe pse Rage atë qenë të New Yorkut zditë kojtë janë, si jam sigurt, po gjithashtu edhe të bandeve të skenës grunge të Seattle, viteve të 90-ta, si Alice in Chains, ose Soundgarden, Pearl Jam. Po du me pas vazhdimisht ndërprerje për me i ndëgju këngë, sa do që po i ndëgjojmë në pravavi, është mirë që të shohim edhe me klip, po fillojmë me Më Pastro, do ta dëgjojmë për pak edhe rikthehemi ko pas kohë edhe ndëgjojmë edhe këngë tjera të shoqëruara me klipe. Më Pastro nuk është një prej hiteve t'juja që është ndëgju mas shumë ti, si kurse hitet tjera që do t'i ndëgjojmë. Po një këngë që ndëgju atëherë... Në kohën kur o lancu? Kur është lancu, mirë po është nasta pak e lonë me onë është Shkoku që është këngë letë, edhe na zakonisht në koncerte përformojmë këngë pak ma të gjalla, dhe më thonë, ma veç ashtu e lypë koncerte. Kështu që, po mirë, prapë se prapë, mirë që u rikthy, bile në YouTube e kemi nëzirë këtë këngë para një muaj. Shumë vonë. E ka interese? E kanë lypë fonsat. E kanë lypë këta, ka pas interese? Kishim pas shif me pasë në YouTube, do më thonë, kanal. Me qenë se kemi kanalin e bendit,
e që ky klip mungojke. Kështu që mas 15 vjetëve nxorëm në YouTube. është realizu dhe klipi pikërisht në 2002-ën? Është klipi 2002-ës edhe kënga dhe klipi. Po vazhdoj me këngë tjera, e kemi nëntorin e ftoft kënga e unë, kur do të pushoj kjo këngë të cila do në me unë dollë, cila e ki ndoshta më për zemër. Prej këtëne. Nëntori ftoft, e kemi kalu nëntorin, kemi mrinë shkurt dhe nuk e kemi pas shumë ftoft këtë vetë. Çka të kujton nëntori ftoft? Edhe kohën kur është realizu? Kënga që më kujton? Okej. Nashta mu më kujton kohën kur veç jemi konë të punu. Dhe me thonë punën ma tepër në studio. Inqizeshim në studion e Flerën Boshnjakut. Edhe normal edhe klipin e inqizum me një fabrikë në Vushtri. Që ati ku e kemi pru dhe orkestrën. Normal nashta pjesa ma karakteristike është aktrimi, loja e Gresa Pallashkës. Gresa është e mrekullueshme në klip. Fantastike. Ku është kamera, Gresën e përshëndesim. Prapa ta mani patet, edhe kemi me po atash. Edhe për ndëgjoj, me qenë se fillu me ndëgju është lezetshëm me ndëgju kështu ko pas kohë, edhe vazhdojmë më tutje me bisedë. Akoma të fresta dhe gjurma që kam t'i lanë rrugës. Syri më mbeti ngrirë në shtëpin që më kur nuk e pash. Në më riftë më Kaluam një shekull në ecje, por prapë u rëzuam. Kaluam një shekull, por prapë s'mund të qëndrojmë në kënd. Kaluam një shekull, mos i mesi as që s'mësuam. Po i paditur syri pango për një popull e shën. Sa gjatë do të shkoj deri sa ne ta duam vetë vetën. Sa gjatë do të shkoj deri sa fatin vetë ta ndryshojmë. Sa gjatë do të shkoj deri sa tjetri t'ja qmoj më jetën. Të regoni ku ta gjejmë forcën sa të këndoj.
nëntori ftoft, një realizim që vjen plot 10 vjetë, më pas 2012-2012 kalum, cilat janë ndryshimet kryesore prej 2002-2012 për 10 vjetë, një dekadë? Do shta ndallim prej kongve tjera, kjo ka qenë njëna prej kongve mas një kohët gjotë që e kemi punu, do më thënë tekstë është shkru në gjuhë letrare, me qenë se kryesisht kongët janë shkrujt në gig, bile dhe jemi mundu me majtë qatë koncept gignishtës, të paktën deri sot bëhet një kompilacion dika me një 10 kongë, edhe funit edhe melodia paka shumë nështë atë qanë që me shkrujt një tekst në gjuhë letrare, më thëmë frymëzimi është i tillë. Kështu që ndoshta që kjo ka qenë një farë kapërcimi nëse më me thonë, saj përket tekstit, pak ka një atmosferë pak ma klasike, ndallim prej kongëve tjera që janë pak a shumë bazume në një folklor. Kush prej anëtarëve të bendit ka qëndru prej fillimit deri tash bashkë me juve? Aja është dikush? Bateristi. Visar Regja. Prej atëherë. Të tjerët ka ndryshu disa herë apo? Po line-upi ka ndryshu për këto 20 vjetë bajke shumë. Do më thonë që këtë line-up që i kemi sot me Leonardin në gitarë dhe me Suadin në bas, është prej vitit 2010-2009, që atë dika. Na po flasim për 20 vjetorin e themelimit grupit 20 vjetë jënë kry vetëse me përfundimin e 2017-ës. Nuk ka pas një festim për juve? Një festim në Prishtinë? Në Tiranë ka pas. Në Prishtinë, për 20 vjetorin, a ka me pas? Po, na faktikisht planifikum në nëntor me realizu koncertin, mirë po, për shkaqe shëndetësore të mijat nuk mujtë më realizu. Dhe med do me thonë u shty për po ma mërmenja për mars. Shumë afër do tjetë, pra. Edhe pse i bjen 21 vjetori. 21, po, sepse ka për... Prap se prap që ashtu letë metët si një shënimi 2 dekadave të punës. 20 vjetë punë, po kalujmë të konga tjetër, konga jorë, nëse shohem titujt e kongëve t'juja e kanë shumë shpesh një kongë aty. Po. Konga jonë. Konga jonë edhe konga shikve. Kjo kongë, konga shikve, shumë shpesh është një kongë aty. Konga jonë, qka për konga jonë? Qka për konga jonë? Konga jonë, zdjes vetë, bile kure kina shqit konga jonë. Asë kujtohet. Konga jonë e di që është konga që në ka morë mas shumë t'i kohë me realizu. Do më thonë, punë intenzive, studiot për largëj punën me komponime, me tekste, me anetik, me aranjman. Kemi pas punu një gati një mujdit me Florentin, e kemi pas maltretu bajgi shumë në studio, po përfundimisht nuk ndoj knaqën edhe aj. Nashta s'ka nevoj shumë me folë për konga jonë teksti... Që është një prej hiteve t'juja, që është shumë e ndëgjume. Teksti flet mjaft. Një kongë e cila, që me thonë, shprej edhe dëshprim, po edhe shpres, njëjtë në kohë. E ndëgjojmë pak edhe konga jonë.
shumë persona që përna shikojnë mundën me na shoh, pse nalim kongën, se qarë qefi është kur të fillon me ndëgju kongën, dikush nuk don me nal, po i keni kanalin zyrtar të Gjerikos. Qa reklamë, Klikoni me ndëgju edhe një herë, ma shumë. Është një rebelim, siç është edhe në shumicën e kongëve t'ju, je i rebelum edhe tashim dhe fosën kur pëshënojmë 10 vjetorin e pavarësisë, jemi pikërisht në shkurt a ka me pas naj. Me rebelimin. Me kum lu këtë muhabet këtë stash. Ka me pas ndryshim të kongë të radhës? Se di, po më nej, konga që përmena ma herë që është i inqizume, është një kongë që sa të këdo mundot me përcjell një ndjentja të shpresës. Po, drejtë me të thonë, paralelisht janë punu edhe projekte tjera të muzikës, e ku fjallën edhe jashta Gjerikos. Kështu që nashta muna me thonë që jem pak ma tepër entuziast për ato tjerat, se sa duke do njeri ka qef me eksperimentu edhe me stilet të reja edhe mënyra tjera të artikulimit të shprehjes. Kështu që për Gjerikos di qa me thonë. Kur kthehesh në karrierë, si që po kthehem tash, cila është konga që të pëlqen mas shumë ti? A mundesh me ndonë a njënën për tëre? Paj, nashta kisha me thonë Tomlin e nonës, po se ki. Nuk e ka, mas e ka. E gjenë me njëherë. E kena që me njëherë Tomlin e nonës kemi mengu pak, edhe këto po pse të pëlqen mas shumë ti? Po më pëlqen se edhe si tematikë është shumë interesante, po edhe si realizim muzikur, pak të në personajët për fuli, ku në eksperiencë shumë interesante. Është njëna për punëve të rollat, cilën e kumë punu në, do më thonë, në një software. Ku kom eksperimentu, do më thonë, me elementet muzikës folklorike, ma saktësisht me surle. Surle i thojnë, zurna është, po nejse tash të ndryshe, rajone dhe ndryshe quhet. Kështu që vetë procesi realizimit kongës, miksi, fuzionin mes rockut alternativ, muzikës elektronike, me qenë se ka do bita mrapa në fazën të Prodigy, se Chemical Brothers, se qa e influencë paka shumë. Kështu që për këtë arsye nashta dhe e veçaj, në me thonë pej kongëve tjera. Si proces është ka qenë bagi interesant. Matutje mas kësaj kongë, nuk i vazhdu me eksperimentu diçka të ngjashme me bosën, është aki diçka që me muzikë elektronike, ju. Përveç të Albanian Rap, se di e kena përdur, në kena post një bashkëpunim bile me Lobin, sponsorna, më duhet të përmëdan këtu Lobin. Po, është e keni kolegë. Kolegu ju në Klan Kosova. E me Lobin herë në funit që, do më thonë, njerë tjetër që kemi bo një loj të fuzionit mes elektronikës, etnos edhe rockut. Të ndëgjojmë, sepse veç kemi fillu me ndëgjohë Tomlin e nonës edhe po këthejmë për bisedë. Petreta, ke bona herë kongë që nuk i ke publiku, që je pendu edhe ke thonë nuk është shumë e mirë me ndëgju publiku? Po, plot.
Shumë shpesh i pendu apo jo? Jo që jam pendu, po bëhet një farë seleksionimi i kongëve. Do më thonë, i bën disa kongë, do dhe nuk përshtatën faktikisht me konceptin e muzikës të bendit. Rrjedhimisht edhe dalin edhe projekte tjera për cilat fola ma herët. Në qenë se ti prodhon ton kohën, mirë po diçka dalin kongë që nuk janë në qëtë koncept pak në Gjerikës. Për çfarë arsye dhe janë mbledh knejanash disa kongë, cilat janë me një koncept këtë tjetër, edhe përfundimisht ju ka ardhur koha edhe ato me u publiku në formë të një kompilimit ose diçka. Po ka dhe tilla që i ki punu, s'të pëlqejnë, edhe i largon. edhe i shtin fjok. Punë improvizuse, spontane, a është komplet e planifikum këtë procesi i prodhimit kongës? Në shumicën e rasteve është spontane. Do me thonë, e merë një gitarë në shpi, ulesh që të në kauqa dikon. Dhe shtirë grupën edhe tu. Grupi, po, faktikisht raportin me grupin në këtë aspekt e kemi tek kur kryhet, do më thonë, konga, komponimi dhe teksti, mas të mbledhemi për me i bu provat, me këshyr, me punu në aranjmanat. Nuk involvuan në krijimin e kongës? Jo, në komponim edhe në tekst shurje jo. Jo, mandej, pjesa tjetër. Në fundi, po du me kalu të krejt kongë, po du me kalu të shumë kongë, sepse po e përmbledhem, po mundohemi me përmbledh, sepse është vështirë. 2 dekada jetë bendit e kemi kongën e ashikve. Qka për këtë kongë, që kemi në thonë, qka të kujton konga, qëfar momente ndoshta e ke kriju? Po, konga ashikve nështë është pak ma e veçantë prej kongëve tjera, edhe si tematik, po edhe si realizim. Bile në këtë kongë ka mas pak të rock në krasim me kongë tjera. Do më thonë, nëse këshim mujtë me bo një farë lojnë damje me përqindje, një treta e kongës ka elementet roku, 2/3 jo, ma tepër është bazume në folk. Sidomos pjesa a parë ku kemi përdor kavall. Pjesën e dytë kemi edhe tupane, sharkije, qëfteli. Përdryshë është një eksperiencë shumë e mirë, se kemi bashkëpunu me muzicientat ma të suksesshëm të rapsodisë shqiptare për momentin. Në thonë, Kavall, Baca Shaq, pastaj në Qifteli, edhe në Sharki është Afrim Sadiku, në Daullë është Shak Hoxhaj, në thonë, këta janë për momentin, edhe që një kodë gjatë, nështë muna me thonë, janë top muzicienta në këtë në rapsodinë, në muzikë. Pse kjo lidhje me rapsodinë, me folkon, e ke të trashëguar për i prenderve, gjyshit, ose dikujt në familje, apo veç? Jo, baba u marrë me muzikë popullore, po qytetare ma tepër. Une ma ka katuni, kom. Do më thonë, ma më ka interesu, do më thonë, muzika folklorike, e burimorja. Funit është edhe ma e letë ose ma e përshtatshme me kriju një fuzion me rockën. Për ndryshe, e veçanta e kongës prej tematikave të kongëve tjera është që nuk mirët shumë me aspektin politik ose social të jetës përditshme tonës. Ma tepër është një kongë që ju ka dediku një trashëgimi kulturore, cila sot, paktën kohënat tona, nuk kultivohet shumë. është, po flasë për traditën e sufive, sidomos me një tekst të veçantë në Gjakov. Bile dhe klipi është i gjerun në ambiente, në qarësit Gjakovës, në pjesën e vjetër qytetit. Nuk pëndolem me lëshu, sepse përna ikë koha, për ndëgjojmë prapa vi. Ka 20 vjetë, bendi edhe
është një periudhë tjetër kohore ku i ne tojmë sot edhe si një band mundot me u boj famshëm, ti ke fundit vetëm uploadon në për YouTube ose ku do dhe shpërdon në për rrjetet sociale. Si keni arrit ju me dalë prej garazhës, ku keni ushtru edhe me u bot famshëm, jo veç në Kosovë, edhe në Shqipni, edhe kudo që ka shqiptar? Po kontaktet me media e në shumë të rëndësishme. Në më thonë, pe fillimit kemi qenë prezent, normal në fillimet tona kemi pas një përkrahje prej komunitetit medias. Sa do këtë, edhe pse ka qenë shumë i ngushtë po foli për 97-ën, ka egzistu revista Zërje, cila ka qenë e para që ka bu një recenzion për 2 këngë tonat. Astrid Saliu ka qenë pari që ka shkru. Mandej Migjen Kelmendi në RTSH, pastaj Koha Ditore, vetë në gazetë në këtu. Po flasë, në më thonë, du të qenë prezent në media, të i publiku këngë në ato media cilat na kemi pas qasje, ma ndaj normal, mas luftës u bo shumë ma e letë, u qelen shumë, do me thonë, edhe televizionet tjera kombëtare. Kështu që vazhdimisht kemi punu, i kemi dhoni rëndësit madhe medjes edhe kuptohet realizimit të videoklipeve me një kujdes të veçantë. Kur do të pushoj kjo këngë në mbet pa e ndëgjojmë pak në prapavit deri sa e përfundojmë edhe bisedën. Shpresoj që kënga ju s'ka me pushu, nuk do të ndalin, edhe pse se keni parim profesion muzikën, po më duket që vazhdimisht po e mbajnë edhe po doni me vazhdu me mbajt bendin gjallë. Po është është një medium i mirë për njëri me shprej vetë vetën, edhe njëtën ku është një mjet i mirë për me bo se fa. Dhe mu mbledh bendi, mu taku shok, na jemi shumë të lidhën për ndryshe këtë 4 antarë të bendit. Kalojmë një ku shumë të mirë, do më thonë, me nëzispresi mu bo bashkë me shku në koncertë, ose diçka, me qenë se si kemi shumë të shpeshta. Edhe pse roll, do më thonë, po publikojmë, me këshurë roll, po publikojmë një herën në vjetë, ose diçka, që hera fundit kur kemi publiku, ka qenë konga shekve para një viti e gjysë. Një viti e gjysë, më shumë se një viti e gjysë. Bend të gjojmë edhe pak kur do të pushoj kjo kongë, dhe riktemi me pjesën e fundit. Kjo bukuri do të nuk e thon, syt mu kanë ranu, zemare me mu, syt mu kanë ranu, zemare me mu.
Jemi këthy në për shumë momente, në për shumë vite, po flisnim se cila ka qenë konga që ju ka dhënë kthesën e bendit, ndoshta që i ka dhënë edhe famën më të madhe. Konsideroni këtë apo një kongë tjetër? Zgjoho, definitivisht, po. Po është konga e parë që kemi publikuar në Shqip. Do thonë, kur kemi filluar veç përmena ma herët që para luftës kemi këtu në anglisht. 2002 e kemi publiku Zgjohu me klip. Është konga parë që është në Shqip edhe ka elementet muzikës folklorike. Për herë të pare kemi bo që të farë fuzionin. Edhe pse mu është interpretu live në 2000 nëse nuk gaboj, me një klub në Prishtinë, po si klip ka dalë në 2002. Nështë që kjo është pika kthesës e jona. Una me cekë që normal, nasinat parë që i këna bukë të mabet, vishë është një vazhdushmëri e bendeve të mahershme, për shamull, e dim fort mirë kongë të gjurmëve dhe kongë të minatorit, për shamull, ka dhe bende tjera cilë kanë përdorë elementet muzikës popullore, muzikës folklorike. Edhe me kombinu me rock. Që bashkë se diskutu ma herë, që ajo është përbjen, që prapë se prapë ata e kam përdorë ato, po ju e keni bu ma të identifikushme, për shamë, për shak se e keni liu në dhe amën, edhe ne keni bu e Po është e mundën. Po e ka pasë prapë atë stilin përbjen që është në 2000-ën, aje pak distorzioni gitarës me qenë ma i vrejtëshrëm, edhe ajo e ka bu që për më duke që bendi me u kumë kështu, me pasë suksesin që keni pasë. Për shkak mu kësaj pike që keni qenë shumë të koncentruar në ato. Po dhe bendet do më thonë të mahershme, prapë se prapë i kanë betë besnik stilit tëne, po fuli për gjumët në vitet edhe për minatore, njëtë vitet të 80-ta edhe të 90-ta. Na mande e kemi bu pak matëron. Me rifa pak matëron. Ka nëjë performansë në ditët që vazhdojnë? Nesër, ishë ma largë. Nesër në Gjakov, në HD Club, e kemi si një lojt të shënimit 20 vjetorit. S'ke heq gjurëm të folmës Gjakovës, të folmën të tonë? S'kam se unë jem blejëm rritë Prishtinë. Edhe pse për një familjës Gjakovës, po... Qa me bo? Këtë folmën e Prishtinës. Nesër në Gjakov ka në koncert tjetër, apo njëherë nuk keni caktu kur gjë? Pas Gjakovës? Po, pas Gjakovës. Ka me pas me siguri, po halos që në caktu datat për shkurt. Shkurti është kështu mjaft dinamik për koncerte, se do mos shkoku që jemi ofër, do më thonë, për vjetorit pavarësisë Kosovës, se kanë qef me në thirën këto data. Suksese, matutje. Me nëzi po e presim koncertin madh të 20 vjetorit, edhe këto tjera të në ndërkohë pa tjetër mundemi ndje knaci që ishë në studio. Knacia jemi. Kemi reklama, rikthehemi shumë shpejt me pjesën e dytë të emisionit.